Qualcuno ce la fa lì. I Saturn fiera da quindi va. Se tu trovi il telefono, ma sposta in ciamera, ti è già la tua trovi in compagnia da attiva di. A dove sei? Taxi Tiran, taxi Tiran. Dhe pak lek më vaj, rrëp shpije. Dhe marrin këtë, marrin këtë taksin tjetër. A dhe me të shqipë shërë. Se ka mund që se hapë këno. Po, kompani tjetër. Qa bone, mi mbro, ma si kalove. Si jetë mirë, qa bone. Ka shpija mirë. Falënde. Mirë, falënde. E, në gjëktu tani. Unë ndodhem në Vlorë. Tani, sa lek bon taksia me marrë nga Vlora, me mësjel deri në Tiranë. Do me atë gjithë një minutë ka të tyve. Po, jo më të presa dhe 2-3, unë së s'kam një punë tjetër. Sa vjeqe jeti? Sa vjeqe? Pa kate për mua bet, pa kate për mua bet. Me që po të pres një minut, bëj mua bet këtë një minutin. Mos të rikot. Po, të flas një minut, në duhet të ndunës një minut. Okej, merën pra. Okej, po të pres. Okej, qau, qau, qau. Një më? O Dago, nuk e se jam të uta, po jam të bo për ju më da. Ka doli me pa një galat, një gjamë në shesh. Së shaka, ba. Jam të e marrë telefon mërë njësh. Për ku e ditë që s'du i s'jam vlorën, në këtovi? Shumë a ka dhe në truni, du me i marrë ka. Ku jeni, që a bani? Sa lek marrë në taksit? Në këtovi, këtë me për sport. Nuk kam që a bëj, edhe bëj këtë gjë. Së rridë atë këtë. Spitali se përshëndetja. Që a bani, vaj, si kalove? Mirë, faleminderit, më thuaj. Jam një klient i juaj, i rregull. Po? Ndodhem në Dhërmi. Sa lek shkon taksia, apo nuk vini me në marrë këtu më dërmi? Ja një moment të ludhem të shikoj sa shkon, po nuk e di të do... Na boni në i ofertë, o vaj, a ke parasysh? Në ofertë është me ofertë janë, po... Po nëse pasin në dërmi, unë fare si... Qa thumër dhe, po si ne që, ne që jemi këtu në dërmi, dhe më thërë nuk të vizim do të me taksia? E, se ko... Se nuk e shumë. Se jam fix në dërmi, jo dak. A kupton, jam pak më këshu, pak më lartë. Ku, në... Njali, ku je fix? Bravo, mund njali, jam dak. Mund njali. Njali, po... Fix. Po, nuk e di se me thonë drejtën nuk kam këshu për... Si me thonë njali, apo... Si me bëmë vlaj, a kupton? Gjumarë në shpijo dhe si kam i halë. Êshtë 128.000 lek, njali. Që a thuar, që ka lirë farë më rëpë shmije? Po, po, do më presë është vetëm pak vlasat të flakë. Po, më vajnë, po në më da dhe më the përgjigje se të i presë. Oke, ba, ha, dhe. Ha, shumë, shumë falenderit, jeni të papa. A, dhe të ludo. Njale, dhe, kuar nga njala, nga njala, dhe, nga jala. Kuar nga jala me 30.000 lekë, dhe. Dhe i themi, amon, dhe, do mërni me 30.000 lekë se kam gjenë këtu, më rëpë shmije kur të marë. Po marrë. Po marrë këtë artistën personal. Dhe i thëmë, andar me dhe këbosh. Më rëmë shpijit. Po i të marrë në bërë. Po marrë në të kompanin. Marrë më të gotën. Nga jala atë 130.000 lekë atë. Më rëmë shpijit. Sa lje. Kësa i titrin nga leva një 100.000 lekë. Së jam të shku në ndi. Apo t'i bia dhe unë t'i bia. Zë be? Be. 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 Ha. Por ka një bërë t'janë të vitë ju marri në vënore, apo? Po ta njerë kur të marri, nesër, nesër vi me fugonë, në 5.000 lek. Ti shumë, gëmë. Nesër ja i pi fugonit në 6 mjesi, 35.000 lek në Tiranë. Pse, budalja mund t'vi me taksi? Po të lu më faj, dhe shpe vje. E, po kur rritje dhe, se të më rrëp shpje më duke sigur të njofë. Po jo, më dhe së më për njëtë ma, po... E kam pashaka, kur rrit? 120.000 lekë është blora, të usëm dhe duke kesh leje për shte vitë.
Do të kem leje unë? Po me qenë për shumë personi shpallu në kërkim nuk të merë një taksi. Tani do më atë e që të të kuptojë. Këse vesha ka e, gjoktu, 120.000 dek. Po me i thonë atit, e ki parësysh, me na i donë 90.000 dek, me mi këti thush, 90 a mone, se s'ka e, shabë e qije, këshu gjonësh, apo si thuri do. Jo, me tenë, do, ka që shtarifa, më tha. Një mirë, ti thuaj me edhe një hatë dhe thuaj, është a i qunin, pa i qeka, ha dhe gjithë, thuj, leja 90. Hai. Po këti, o, zëtë në rrugjë. E rëmë të shpisë kanë të të karin dhe këta taksi të erë në 5 minuta, pëse ne mësë të të karin. A më njësh, që bënë? Njësh si ka gjallë. Në the do të marrë, dhe, nuk e rrujtë e trapin me marrë më në rrujtë shpijë. Por ku, në që bëndi? Isha këtu në fjerë, dhe, në levan. Da, po pse të trapin telefoner, o, mas fos në qame të që, pse ti e gjallë atje të trapin me të kompanit e taksive dje? A do me shaj? Po ju ma se s'kom një vaj me shajt, dhe të unë gjë si ku shje, po qa të trapin? A do me më shajt, më shajt e? Okej. Hmm. Okej, për kapete shtremat. Ta dritoj kapete në dhe, për të kulbe. Ajde, pra, ajde. Ta dritoj kapete në dhe, për të kulbe. Ajde, pra, ajde. Ajde, pra. Oj, sa i mali jam e rëshin. Nuk isha qa me bojnjsh. Nuk isha qa me bojnjsh. Nuk isha qa me bojnjsh. Më su mërzitërëm. O nuk isha qa me bojnjsh, jesh pyta për shmimin. Se jam në live, dhe nuk duhet me pyta për shmimin. Kanë marrë njërës telefonë, ka dhe në tu marrë kozaku taksit. O dha, po nuk e kuptoj unë këtë mua betë. O dhe unë masë jam fjerë njësh. Pys. I ka mos i bini më telefonit, ashtë se të verë me taksite. E, zot në rrujëre. Rëndësi ka që më shifni në live. Krejt. I ka e se isha duke bë shaka, ju i codit.